Për kryeministrin Rama, përgjimet e tjera që nxori gazeta gjermane Bild, mbrëmjen e djeshme janë një sallat fjalësh për koka me zbrasti. Ai tha se bisedat e dala nga Partia Demokratike, po i kryejnë funksionet për të penguar hapjen e negociatave, ndërsa shtoi se si biseda që ka bërë dhe që doli para 3 ditësh ka bërë me mira të tilla me shtabet. Unë besoj se çdo shqiptar që ditë dëgjoi dhe lexoi e shikon që është një sallat e madhe, as pak e këndshme fjalësh, por s'ka paktën me çfarë janë dëgjuar asgjë. Ndërkohë që atë bisedë që u dëgjua unë e kam bërë dhe dha përsërisja përsëri po të kthehesha mbrapa dhe bisedat e tilla kam bërë me mira me të gjithë shtabet, me të gjithë koordinatorët në të gjithë Shqipërinë. Sulmet e bashkive të drejtuara nga opozita dhe militantët e saj kundër KZAZ-ve, kryeministri Rama i krahasoi me ato të talibanëve në Afganistan. Në oborët e shkollave ndodh në Afganistan. Talibanët kanë ndërmarë të njëjtën orvajtje për të penguar fizikisht zgjedhjet në Afganistan. Sa i përket refuzimit për të zhvilluar takimin elektoral në Shkodër pas ditën e sotme nga kryetaria e bashkisë Voltan Ademi, Rama tha se demokratët ndoshta duan një 2 prill të dytë, referuar masakrës së fundit të komunizmit, ku u vran 4 dëshmorë të demokracisë. Mbase plani është për të bërë një 2 prill tjetër sot mbasdite. Sepse historia e këtyre 30 vjetëve ka treguar se asgjë nuk ka ndryshuar në vizion, në qasje dhe në metodë, në kokën e atij që është lideri suprem i Partisë Demokratike. Për sulmet e fundit ndaj KZAZ-ve në bashkitë e djathta, Rama bën përgjegjës presidentin, pasi sipas tij presidenti është ai që po i hedh benzinë zjarrit me dekretin e tij për anulimin e zgjedhjeve, që ngjalli edhe përplasje të forta institucionale. Fatkeqësisht, ky është edhe rezultati i përfshirjes skandaloze të atij që sot është në zyrën e presidentit, po që e ka humbur drejtën të qëndrojë në zyrë, duke i hedhur benzinë zjarrit. Ngjarjet e fundit dhe protesta e paralajmëruar ditën e nesërme nga opozita e bashkuar për kryeministrin janë ngjarje që po hedhin në erë urën e Shqipërisë për të lidhur me Europën.